Fakti që kryetari komunës së Mitrovicës Veriore refuzoi kërkesën për shkarkim, i cili ishte iniciuar nga një grup i qytetarëve serb, është paralajmërim për dhe si Bashkimi Evropian ashtu dhe serbët në Kosovë, se Prishtina padyshim që do t'i vonoj dhe pengoj procedurat, sipas politologut Ognjen Gogić, i cili gjithashtu paralajmëroi se e gjitha kjo mund të kthehet në një krizë të re, dhe jo në zgjedhje të reja në katër komunat serbe në veri të Kosovës. Megjithatë, ai tha se fakti që iniciativa u refuzua nuk do të thotë se përpjekja për të iniciuar ndryshimin e kryetarëve të komunave në Mitrovicën Veriore, në Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok, definitivisht ka dështuar, por shtoi se kjo qasje do ta komplikonte edhe më shumë pozitën e komunitetit serb në veri. Ndoshta kjo është edhe një lloj manovre, mbase serbët u përpoqën ta përdorin këtë mekanizëm për t'i treguar komunitetit ndërkombëtar se Prishtina zyrtare nuk është bashkëpunuese dhe pastaj presionit të zhvendoset përsëri tek ata, potencoi Gogić.